Sheh Joni, kurrë pushkë s'ka qitë. As n'darsëm, as për vatan. Kurrë s'e kanë kthy pushkën anmikit. E, në ballë të venit kanë nejtë. Katundari, katundari mbetet katunar. 100 vjet në sheqer me e zi, apet era zalloki vjen. Diçka i ka ndodhë. Nuk është e mundur dy ditë mos lajmërohet. Nuk po di ka ka mujtë me shku, në qoftë se ka shku dika me shoqe apo në akademi, pse mos me tregu? A ishe ti vërtet në akademi, a bisedove me shokët dhe shoqet e saj? Isha tri herë në akademi, po as ata nuk po din kurgjo. Po, ai djali që e shoqëroheshin, si e pat emrin? Selim. Edhe Selimin e kërkova gjithkund nëpër qytet, po nuk po muj me gjetë. As telefon nuk po lajmërohet, nuk e di. Bashkë janë, sigurisht kanë shku dika bashkë. Do të lajmërojmë policinë, u banë dy ditë. E kam lajmëru policinë qysh dje. Po kam frikë mos e kanë kindapu. Për çdo ditë po kindapohen vajzat e reja. A nuk besoj. Nedimja nuk është aq naive. Nuk mashtrohet lehtë ajo, jo. Shqyqë kush është për zotin. Hajde, Bardhë, urdhno, hajde. Qoftë mirë. Hajde, urdhno. Hajde, Bardhë. Qoftë mirë. Hajde, Bardhë. A mu ju që ta fjeta? Valla ju mërzita të ardhë për ditë veç. E, çka po fol, Bardhë. Ta bëj çaj. Haj, haj. Bardhë, çka bojnë burrat? Po i po sillen që aty nëpër shpi. A nisët shpinë e re, alo? Po i, jo, mas qasaj që na ka ngjo e kemi lonë krejt. E, vërtet Bardhë, nuk e morët vesh kush e gjujti ashtu. Jo, jo. Ma shumë po mërzitna për djalin. Pse Bardhë? Çka ka djali? Po i, na ka hup, që tri dit nuk o kërkun. Zi, sa vjet i ka ai? Po i ka nja 23 vjet. As unë nuk po e njoh djalin tënd. Po, ma shumë po rrin te kunati. Veç kësaj është, kësaj. Sigurisht është i zanun dikun me punë, e çka punon ai Bardhë? Vallaj s'di, me një dugoj që atje po punon, diçka veç s'e di shka po punon. Pa prej që kemi ardhë në sheher, veç telashe, një ditë mirë se po. E, Bardhë, qyteti ka shumë probleme. Erdha në paqin tepsi të madhe me ma dhanë. Po, Bardhë, po çka po duhet? Pa jemi bo kallabllak e po më duhet mi gatu ka dy tepsia. Hajde se po ta japi tepsin, Bardhë. Çka është me vlla kjo punë? Sa i paska hup djali? Veç po hupin njerëzit. Çudi edhe mu m'ka hup pastrusi. Pastrusi? Po pata marrë një djalë që ty me fshi dyqanin pak përpara. Me fshi në mëngjes, po që më humbi. Çudi. Alo. Duhet të takohemi sa më shpejt. Po. U, po. Hajt, tu, tu. Dishoni. Se më shpejt. Ka dalë se më ka fshove. Për ti të shtridut. Me siguri dera është e msheltë. Derën e hapim, po t'i lirojmë çdo dur një herë. Ajo me ajën. Mirë po dukesh. E di balli edhe faqja më ka e synin a e kam tajë. Pak synin. E ki të kuq edhe pak e ki të nxim. Fal bre të kanë rreh. Ti po dokesh tmerr, me të pa dikush tutet. Po dokesh si me kon Frankensteini. Kush është ai? Unë s'e njoh. He! Mos u kojshi joti. Ti a po bon hajgare, a nuk e din kush është Frankensteini, a? Jo vallahi, s'e di. Na nuk jena moti në Prishtinë. Kush je ti në të vërtetë? Qysh bre, nuk po më njeh, a nuk po, nuk po të kujtona dyqanin e këpuctarëve? E di, e di, po tregom a punon ti diku, a studion a? Ha, jo, unë, unë veç punoj. Kom dasht me studiu, po s'po di diqysh. E di, e di, po të kujtoj kushtet. O, e di, veç një send që vllau jem ka me vra Selimin. Ha, jo, vllai jot s'ka me vra Selimin. Ti nuk e njeh vllaun tem, ai ka me vra Selimin. Selimin kam me vra unë. Ti? Po ta jap besën. Ti do me vra Selimin, a? Prej sotit, kur ta përmend Selimin, lirisht munesh me thonë rahmetli Selimi. Edhe po më dhimesh që ki me met vijushk. Vijushk? Pse vijushk? Pse kom me ta vra burrin, Selimin. Ti po mendon që Selimi o burri jem, a? Po de, Selimi që na rreh shumë o burri jot. Edhe gjyshja, edhe baba jem e kanë zakon m'i rreh gratë. Po ky i joti, ky të ko krejt budallë. Për cilin budallë e ke ti fjalën? Për burrin tënd, Selimin. Ti a kupton shqip a s'kupton, Selimi nuk është burri jem! Po unë menova, po menoj. Shiqo, unë edhe Selimi vetëm jemi shoqëru ashtu. Edhe Selimi s'ka qenë i keq. Ata e ka prish Milli. Hë? E ka marrë në qafë Milli. Milli? Pse ai po shitka Milla, atë ko furraxhia, çka? Unë hala s'kom pa njeri si ti. Ka pike ti vlla, ka dole, asi me pas pik, pik prej qiellit. Ti absolutisht s'po din kurgjo bre. Kthema shpinën të provoj e mia, çu. Një më më Kush kish thonë që ai bir dreqi që hiq fërst ma pat mush synin. Sheherja unë e ka shtin, edhe i ka nimu. Që ky Sheherlia që po thot që ja kemi zaptu shpina? Po de, Avdyli, po duhet me shku me bo muhabet me to. S'kem çka me fol me to, një gjakborxh na ka. E, ujt e zeza, ujt e zeza. Mut je kon e mut koke met. Ha. Për cilin Idriz e ki fjalën bab? Idrizin, Idriz Qorrin. O, nuk na ka gjujt Idrizi o bab, Idrizi o dek që 5 vjet. E di une, Idrizi. Kurkush s'ka mujt me na gjujt aq shumë e asnjonin me na rrok. Na dim kush na ka gjujt, o bab. Bile dim edhe kush e ka çu. E dini pra, a? E, çka po priti, ha? E, mas pari do të shkojmë te kojshit me pi çaj, tani masanej m'i kqyr do sen. Hala paska thirrë kojshia me pi çaj, a? Jo, bre bab, tash sheherlit nuk e kanë adet me thirrë kërkon, po duhet me shku me zor me ju rras mrena ngrrk. Po thu me shku, a? Po edhe ato me njëherë bile. Mos të kujton sheherjon që na ka tut. Ani veç pe la alltin se drej, drej që i vras në vetë. Ani mirë bosit veç, vallahi këtë ke gati pe aty zezeve të moqëm. Hajde bab, hajde shkojmë. Ja. Që se ja nisin këta katunart mu vra me zvetin kojshillak mos vet. Shumë njerëz t'egër. Nuk besoj që vriten. Çka dim na, çfarë gjaqe ngatrese kanë këta atje në fshat. E shohë vjen policia e KFOR-it i çarmatos, tjetër s'di. Erdhën. Hajde një burra. A u çutë, a u njehta? Po, po, u çumë, u njehmë. Hajde, urdhno. Hajde. Hajde, urdhnoni burra, urdhnoni, urdhnoni, hajde, urdhnoni, urdhnoni, hajde, urdhnoni, hajde, urdhnoni. Urdhnoni. Hajde, Miqo, hajde, hajde. Po, po, që, që. Urdhnoni, mirë se na keni ardhë. Mirë se ju gjetëm. Merhaba. Bravo. A, ky e paska ndreq mirë odën. Ka pare po, kjo me rrogë. A, gruja jote kjo, a? Po, kjo është bashkëshortja ime. Çka po thot? Se paska grua, babe, paska shoqe. Çka ishin qato krisma dje? A kishit farë dasma, festojshit diçka, çka ke puna? Për që tani na ardhë Avdyl Kadria. Bjeri shkurt Behram se nashta kanë me dalë punë. Jo, jo, kurrfarë pune s'kemi, lirisht rrini, s'kemi kurrfarë pune. Avdyl, jena ardhë me folë si burrat. A e ke çu ti dje qatë farë djali? Si djalë Behram, nuk po të marr vesh. Qatë farë kopili që na tha me lëshu shpinë për dy ditë. Mos u të bre burrë, kurrfarë djali nuk kum çu te jo. Na po mendojna që ti e ke çu. Jo, bre vllazni, unë fort po çuditna, kurrfarë djali s'kum çu. Ma ndershme o kon me pas ardhë vetëm me na kthy pushkën e jo kështu. Unë fort po çuditna. Mos ju ka met juve atje në katun naj ngatrresë tash. Me thonë drejtën, edhe i kemi do ngatrresa atje në katun, po ata nuk guxojnë me ardhë ka me na gjujt, se e dinë ata kush jemi na zevzemt. A keni farë gjoje me mjelë? Avdyl. Abdyl Kadër, të lutem. Avdyl Kadria. Abdyl Kadër, Behram. Na paske çu ti, e lamë me qikaq këtë punë, se kojshi jemi nuk dojmë me bo punën ma të madhe. Behram, baba shi po ka flet. Gaboni nëse mendoni me na frigu me këso kërcnime. Mati fjalë djalo, Se na jemi zërzem? Vërtet? Kurse na jemi tyfekxhiu. A e dini ju çka do thotë fjala tyfekxhi? Jo, as kurrë ni s'kem për to. E, tyfek i thonë pushkës. Çka po thotë? Po thotë se po thirrkan pushka, ka kanë t'llagapit pushkës. A, bash mirë. Bash të kemi, të kemi zatit. Na zërzem e këta pushkaxhi. E lamë këtë punë me kaq. Po ju besojmë që ju nuk keni pas dorë në këtë punë. Edhe pe mshelim me qikaq. Ju faleminderit që po na besoni, po na juve nuk po ju besojmë diçka. Ju nuk po na besoni neve? E pse bocit? Çka dim na me kon keni ra ju n'bela atje në katun. Ti djalo pak si thellë po prashitshe. Le Bajram, i ri jo, sheherli mo! Qo bo? Jo, jo, rrimë, rrimë, si ja, pepi jo i ka një nuk bo kur qysh. Izën jo është për të mirë, qu bo? Jo, as mi e bon të bile, po e pire 4-5 qaj as luj vemi. Qo bo se kem punë? Ma jo shkoni, lirisht, shkoni. Unë hala be nuk e njohta mirë me këta miq. Po, lënë le trim, mirë e ka baci, le trim. Bajram, qo. Hajde, hajde. Hajde, hajde, sot, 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 hajde. Jo djalë, në pasum gabu, na falni. Gjithsesi keni gabu. Çka po mjelni oj nuse? Kurgjo na mi gjak nuk mjelim. Ah. Po mjel diçka nuk bën. Lopë shterpa mos i mani. Na tamlin e blejmë mi gjak. Nuk majmë lopë. Baba, unë po shkoj, po dal pak. Hajt, hajt, shko, shko, shko. E, edhe diçka, shko edhe njëherë në polici. Çikës i ka ndodhë diçka. Qe? Me polici mos përzini punë. Zjermit, ujit, hyqymetit, besë nuk i zihet. Majni mend këto. Faleminderit që po na mëson mi gjak. A do dhe i çaj? Po, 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 qite, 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 qite. Ah, Ren pas këtë bolle, pas këtë mire. Mirë, mirë. Po, po. Na atje jemi ngusht, po flejmë një mi një. Ani tash kur i shtim edhe gjonë mrena. Ehej. Ku, ku. Edhe lopët po doni me shti n'shpia? Po ku me i lonë bre? Pa me i lonë për jashta, na i shkyjnë ujqit. Mirë e ki, te na ka shumë ujqi. Si po ja bëjmë? Kur po e bëjmë sulmin e dytë? Njëherë po e lëmë atë punë. Tash për tash nevojitet ky njeri. A e don të ftohtë apo të nxehtë? Qysh po mendon? A e don të ftohtë apo e don të gjallë e masanej ti e ftohtë? Jo, jo, e dua gjallë. Gjallë e du. Si po e bëjmë me ata që ta kanë zaptu shtëpinë? Tash po presim edhe ndonjë ditë. Mirë po unë kam frikë nëse zgjasim shumë munden me na zbulu. Ky tip në fotografi më duhet sa më parë. Kupton? Okej, bas. Mirë ditë. Erdha të shiqoj a ke mendu dhe a ke vendos. Po, po më gut pak, po, po, po më A po ma shet, a nuk po ma shet? Po, po ta shes, po, po. E, atëherë pra këput na konopin, jo, po, ja, jo. Pap? Hajde çika jeme, hajde. Të kërkova se... E, nuk me ke kërku ti mu, po ti ustahin një ty e kërku. Ju po mendoni se nuk e di unë, ha? Punën e dugojës po e lom për ma vonë. E, se sa po shoh unë, do të kemi muhabete tjera, ha? I mjera, unë çka bona, nuk e pash se është këtu. Kurgjo nuk bone, boll mirë ja bone. Koha është mos ta zgjasim aty. Sot po ju tregoj edhe babës edhe nanës. Hajde. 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 E kreva punën. I kam informatat. E pabesueshme, kaq shpejt? Kur po takohemi? Fol, fol, fol lirisht. Ai tipi para dy dite ka dalë në Shqipëri me autobus. Po thot Selimi paska ikë Shqipëri, a? A je i sigurt për të? Absolutisht. Ka shku në Tiranë. Vetë ka shku. Kjo vajza nuk ishte me të. Kjo s'po më pëlqen. Çka ta marr menja? Që ti t'i dhëmë pak deri në Tiranë? S'e di. Nuk po ma merr mendja që është në Tiranë. Duhet presim më pak. Kudo që shkojmë e gjej. Mirë, mirë, veç, po presim edhe një dy ditë, pasaj, shohim. Okej, bos. Ku po shkon tash? Me gjetë vajzën, a me thejnë? Mirë, mirë. Kush është ky? Kurgja nuk kuptova. Është një argat i imi. Selimi paska ikë në Shqipëri. E Nedimja nuk qenka me të? Kjo është ajo që po më brengos. Po tutna mos, pe, mos e ka mby dikun Nedimen. Bën vaki. Kriminal është ai. Hajde, këthau. A për një me nuk je martu me a? Ty apo të pengon diçka që unë s'jam e martu me? Po, jo, jo. Përkundrazi po vjen mirë. Ti si edhe qaq keq. Unë qështu s'guxoj me lajmëru në shpi. Me bo me m'pa nana e mi bjen pika. I unë nuk guxoj. Këta të vetë kur të më shohin gëzohen. Unë e duna më mshef diku nja tri ditë derisa të më shërohet ftyra. Po ku me shku se? Hajde te unë. Hajde te unë, lona em na mshef, ta shosh ftyrën ty, synin, krejt. Ti a seriosisht e ki a? Mendon se më pranojnë? Kur të vish te unë s'ka problem. Se di bre. E ku e ki shpinë ti? E kom qatje dikun. Qatje dikun? Ti bre djalë, a din me gjetë shpinë tonde? Po mëre, ditën e gjej çdo ditë, rregullisht e gjej. Kanjëherë e hupi veç, po besoj se edhe natën kom e gjetë. E more djalë, Zoti na nimoft. Çu, hajde hec po shkojmë. Krejt po m'doket që që kjo është. Ke pru mure kështu kjo ma halla jeme. Valla, unë që aty e kom shpinë. Çka? Ndaj! Ha? Ku po shkon? Po shkoj në shpi. Cila është shtëpia jote? Ç'ke këtu? A ti je djali i tyre, a? Qysh i tyne? A ti je djali i Bardhës, a? Po dhe unë jam djali i Bardhës, a ma njeh nonën a? Po, e a pe din ti kush jam unë? Po mëre e di, kuptohet se e di. Jo, se di. Qaj që atjo është shtëpia ime, ju keni hyrë në shtëpi të axhës tim. A, am, a ti, a ti të kje qika këti sherionit, këti pushkagjiut. Tyfekxhiut, unë jam qika e Abdyl Katër Tyfekxhiut. A ne, çka me bo tash? Tash s'kena çka me bo, hajde po shkojna, ndoshta edhe ma mirë që jam ma afër shtëpisë. Nanush erdha. Ku je more djalë që sa dhe që të pa dëshëm të U, që ka ki kështu? Kurgjo, kurgjo, kurgjo se jam rrëzu me një ven, po nga kënes, se duhet me mshef një çikë shpejt. Një çikë, me Po. mshef një çikë, kuj me mshef atë? Mas një të kallzoj. Hajde, shpejt. Ku e more këtë çikë? E gjeta në malë. Mal? E në cilin mal? Në atë malin e Prishtinës, që shpi thujnë mali Germis. Ja, shpi thujnë... A, në ta gërmofsha, unë ty ta kallzoj punën. Kur s'kom ni për atë, atë mal? Germina. Pasën. Oj nona, që dy ditë e që dy natë jena mshef me një podrum. Podrum? Qyqe, çka këni bo ju dy aty në podrum? O, kurgjo none, mas ne ta spjegoj, po ngokni, kjo qika duhet me mshef i babës edhe nonës vetë. Ku, ku, për mu e pas ke grabit qikën. O, se kum grabit? Po, po, e ki grabit, një, unë e ty gjaki zërzem ve jeti. Oh, lumja, unë e lumja, qika datë s'nerm, vidimja, Nedimja. Nese të qashtu t'i qysh. E ku po shkon unë? Po shkoj me çu babën tonë prej gjumit, duhet me lajmru dadën nerm që ja ki grabit qikën, qështu duhet. Nuk bën të gjabart, nuk bën ata me ditë që unë jam këtu, të lutem. Po qashtu duhet bre qikë. Po qashtu duhet none, po s'bën. Po mirë, mirë unë, po ju kuptoj, asi, e shka të bojmë tash? Kurgjo mos me bu, me hongër buk se që dy ditë s'kina hongër buk e kjo vit Nedimjen me mshef. E pse me mshef? S'kemi nevoj me mshef, këtu te na kërkush nuk vjen. O të gjabart, ata nuk bën me kuptu që unë jam këtu derisa s'të më shnoshet syni. Mirë, mirë, hajt, po kuptoj. E ty ka me të mytë baba yt. E pse s'ka kum bo qëtash? Ty shka ki bo? Qëre, që shka i ki bo nusës? Gati ja ki qërru synin nusës. Nusës, cilës nusë? Saj që tu, vidimes. Oj none, vidimja nuk o, kjo Nedime, vidimja nuk o nusja jem, po mas ne të kallzoj. Lia, se mja shpjegojnë më vonë. A, a bën me leje me nalë qatë muzikë? A, muzikën, a? Muz, baba, gjyshi, ose me herë që unë prej gjumit me jam nalë muzikën. Nuk e kuptoj, pse të shumë prej gjumit? Qashtu, ata pa muzikë nuk muj me flet. Si t'jam nalë muzikën, çohen prej gjumit. Unë s'po di ma ku me kërku. Ka dy herë dite po shkoj në polici. Isha edhe në akademi të muzikës atje, shoqet po dhe shok nuk po din ku është. S'po di ma ku me kërku. Qikës diçka e keqe i ka ndodhur. Zemra po ma ndjen. Oh, s'ke ku ankosh, a s'ke ku kërkon. Anarshi, s'ka shtet. Jo që gjysa e Kosovës duhet të jetojnë në Prishtinë. Po, mos u frigoni, e kom një parandjenjë që nuk i ka ndodhur asgjë. Po pse nuk po lajmërohet pra? Po, mos u frigoni, pa e gjetur unë nuk e la. Unë thjesht jam i pafuqishëm. Po, a jeni sot në shtëpi këtu? S'kem S'kem ku shkojmë. Deshta me ja ofru një vajzë, me u njoftu me ta. Hajde! Hajde për hajr. Pas ke vendos, a? Po, në, kom vendos, s'kom qa e zgjas ma tepër. Fejesën do ta krym, edhe dasmën nuk do ta çojmë larg. Ha, hajde O Bardhe, Bardhe, këto ditë po e fejoj djalin. U, hajde për hajr na kuft, u djali janë. Ishallah gëzoni edhe për qikën që ashtu kur ta fejen. E, moj Bardhe, qikën nuk po dim ku e kemi hiq. Hiq mos u bën merak se miro qika, ku të koft miro është, hiq mos kide. Ishallah, po, po kam frikë se i ka ndodhur diçka. Miro, mirë qika, hiq mos u bën merak. Kur gjo si ka ndodhur? Bardhe, e, mos di ti diçka për qikën tonë? Jo, jo nuk di kur gjo veç, ashtu thash, edhe mund pat hup djali, po që shyqyrer prom. A, që ka kthy dalit, ha? Po, po, kthy. Azem! Azem! o! Dal! O, usta, mirë se na ke ardhë. Nuk kom ardhur në këtu, kjo është shtëpia jeme. Ka dole ti? Po dhe kjo është shtëpia jam. E pa besush. Po pse s'më ke tregu? Çka me tregu? Po më tregu që e djali Behramit. A s'kum tre, a s'kum tregu se s'kum tregu se s'um ke vetë. A ke ditë që jemi fqin? A ke ditë kush jam unë? Jo, valla se kum ditë. Hajde më rëgu të shpejt se më vonove. Më falni. I pa të tregu që e kom marrë një punëtor në Dubai. Po? Ky është Azemi. A, të ti në Dugoj po punoj ka djali ema? Po, n'Dugajë ka pas punu, po, nuk e kom ditë kush është. Hej, puna zotit qysh lidhet kismeti. Pse Bardhe? Jo, veç ashtu thash, e din. Shkova unë, për një një orë, një orë e gjysë kthehna. Ne ju presim, kur të duash eja. Bardhe, këto ditë po e fejoj djalin. Për hajr ju koft, bashkë më kam qef edhe unë me e pa. A na bëre pas ki shtru muhabetin, a? Pe fejojnë djalin, shkoj me pru nusën me pa. Hajde për hajku. A, va, va. A, mesën tem se desht se se desht. Behram, mos ma turbullo gëzimin të luta. Ishalla ju del nusja për qejf. Ej, a është katunare? Jo, zoti Behram, nuk ka shans me qenë katundare. Ana, anë, veç po vesh. Po du ka me orë me e bon për hajr, mëre. Ani, ani, veç urdhoni. Kur do na bëni qefin? A po shkojmë, po shkojmë. U pafshim, ditën e mirë. Kanë mu tranu kur ta marrin vesh që kanë qikën të na. Qyre, njëherë për njëherë nuk po ju kallxojmë, nuk po ja prishum gëzimin, masanej ju kallxojmë. Valla po ja baj gajlen. Nermën ka me lëshu shpi. Jo, po se gjon gjon, e, ka shkoj Azimi. Shko, e çova me ble diçka qëtash vjen. Po dhe kishë rrejt magari nusën, sa herë s'ka desht ajo dhe ky, ky e ka marrë me zor. Jo mëre ai po thot që s'e ka rreh. Jo, e kum rreh unë, rren thiu, e ka rreh, e ka sus. Hajde, nuse se po të pret vjehrra. Mos jam vonu. Kam shumë trem. Besa mos kofsha në kurën tënde. Ata të mitë janë hallaka diçka krejt. Kundërshtojnë, apo? Përkundrazi. Po të presin. Kanë me të analizu edhe kanë me të matë prej themrave e deri maje koke. E mjera unë, a do të di të gjendem? Lehtë e ke. Veç shiko poshtë ashtu e marrume. Shiko ça po flet. Fol but mos ma tut nanën. Halla do një nuse. Nuse si dy sytë. Le pe fjalë e parë, pe qe fjalë e dytë. Jo ishalla, se ki ndoshta nanën si Hanko halla. Besa hiç larg kësaj nuk është. Më ka hangër dreqi me sodën. Kam një parandjenjë se do ta bëj bërllok. E, pse nuk e vesh pak më mirë? Çka të veshi? Një palë rrobe të na shohin të dyve. O, s'ka nevojë, ata mu më njohin. Lakuriq me dalë para tyne, nuk më shohin. E, e nëse nuk ju pëlqej, nëse... Besa ka rrezik. Nëse nuk ju pëlqen, unë nanës teme nuk ja prishi. Ti je idiot. I sakt si vdekja. Hajde. Kjo është e fejuara ime. Gëzohem. Kërkushi. Kërku? Ku kemi mrri? Kërkund. Krejt çka mora vesh është se para tri dite, dikur vonë pas dreke, kanë dalë në Gërmi. Kjo po më brengos, po frigohem mos se kam mbyt dikun edhe kam mbulu me dhe dikun. E mundur, që dy herë nga 5 orë po kërkoj dhe po hulumtoj tërë malin. Por, Gërmia është e madhe. Po flitni për Nedimen dhe Selimin. Po, kam fillu të brengosem seriozisht për të. Te narkomanët ka momente kur ata dinë të jenë fort agresiv dhe të rrezikshëm. E njoh unë Selimin, nuk është ai narkoman i vërtetë. Eh, me bari, me si sende. Si t'ja bëjmë, a të nisem për Tiranë? Motrën e kam dikun këtu, nuk ka shku ajo në Tiranë. Ta gjejmë njëherë Nedimen e pastaj i turremi Selimit. Si thua ti bos? Ndoshta edhe nuk është në Tiranë. Ja ka therë ai dikun në Evropë. Nuk ka ku shkon. Edhe në Evropë ka miq dhe jarana të besueshëm. Në rregull. Ti mos u ndal, vazhdo ta kërkosh edhe më tutje. Shihemi. Sa i çuditshëm. I çuditshëm edhe i rrezikshëm, besa. More njeri, mos nuk po din ata njerëz me gjetë shpinë? Kush është? Bajrami e Plaku, që tre sahat kanë dalë e nuk janë ardhë hala. Kush bre? O ata as me pushkë s'un i përzen pi këtushit. Ja, ja, me sy mshel e gjojnë shpi. Kqyr ti njeri, na duhet me bo diçka, mu bo gati për dasëm. Shko deri n'katun prej në i veç e bje ma mishin sa ma shpejt. Ani de, le të shkon Azemi na për tonë jem ka ardhë gjumi. Pse çka po ju duhet ai mish? Që shka po na duhet? A po bojmë dasëm a jo? Darsëm? Kush po martohet? Baba jem po martohet. A ki pru Nedimen këtu? Ajo për sy të zi s'ardhë këtu. O Nedimja, qyre më, une me... Qyre tash me fol ka del shpirti, kum pas qef me bo darsëm qysh bon darsmja. Me tupona, me flamure, me kerre, me këtë, po nese mos i ka dash djali. More, kom i thirr tupona që ku me qu pesh me hallën. O, nalnu, kadale, çka po folni? Une me Nedimen s'e kom plan mu martu. Qe, qe, nuk don mu martu? E për shka ke grabit? O, nuk e kum grabit, po e kum marrë këtu, mu mshef, derisa t'i shnoshet syni, se unë asaj s'i pëlqej, une e di atë punë. Pash zotin, shka s'një njeri prej teje. O ik, ka ardhë këtu e nuk po dojka mu martu. More, kom me bo dasëm që kom me kollë krejt. A, a po tutesh pi shehelive që po të vrasin a? A e ke grabit? O, s'e kum grabit, po vetë ka ardhë. Mos bërtit, pastor vetë edhe ma mirë. I ki pëlqy dhe ka, shka po don ti tjetër? Po, unë asaj s'i pëlqej, unë nuk jam për të e di unë këtë punë. A di shka? Leje se na lodhe me këto kopolla. E ke pru në shpi, tash le naj neve. Na i ndreqim. Ranush, a po ngon ti bile? Hiq më qafe, a njeve babën shka tha, hop! Oh, hajde, urdhani, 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 urdhani. Nan, ta pruna nusën me pa. Nëse nuk pëlqen, unë ja kallzoj derën me ne. Qysh nuk po pëlqen kjo bukuroshe që ma ke pru në shtëpi? Ndoshta do të pyesim nusën apo i pëlqejmë na kësaj. Eh. Hajde, urdhani, urdhani, urdhani. Et, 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 et. Hajde, urdhani, urdhani. Hajde, na. Kënd e ke pej familjes së ngushtë? Urdhani. E kam babën, nanën dhe tre vëllezër. E, motër nuk paske? Jo, unë jam fëmijë ma i vogël. E, çka të punon baba? Është punëtor i pavarur, më tepër si tregtar. E nëna çka bën ajo? Punët e shtëpisë, kujdeset për neve. Po kuptoj, e vëllezërit punojnë apo studiojnë? I kemi dy dyqane, ata punojnë në dyqane. Nan, fol a po të pëlqen nusja jo, mos thuj masndej. Lum shtëpia që hyn kjo, sheqer qenka. Ja ke qëllu vëlla, bash sheqer. E, e ti çka bën moj vajzë? A studion a je në shkolla? Studioj, jam në fakultetin e mjekësisë viti i katërt. A, bukur shumë, po do bëhesh mjeke, a? Po shpresoj. Unë besoj se je studente e mirë. Po mundohem. Kam marrë lavdatën si më e mira në grupin tim. A, bukur shumë, bukur shumë. E, emrin, emrin si e pate? Sheqere! Sheqere e kam emrin. Prindrit e mi janë frigu mos po, mos po lindi djalë, e kur kam lind unë vajzë janë gëzu shumë dhe ma kanë qitë emrin Sheqere. Na, na. Zoj? Na. A jeni mirë? Na. Mirë, mirë. A je mirë, je mirë? Mirë, jam mirë. Është e lodhë sot, është qetësu shumë. Ha, bre! Mos e tët, a mund të hi mrena? Po, po, hajde byrëm, urdhani. Hajde. Urdhani. Puna tjetër. Hajde byrëm, burë. Hajde urdhani. Gruja ime. Ky është zotri Bislimi, baba i sheqerës. Ti këtu? Të kisha di se je ti këtu nuk kisha ardhë sot. Unë e solla, thash, ta njoftoj me babën, me nanën. Hysni, a po shkojmë? Po, babë, na po dalim pak. Kemi pak punë. Shkoni, shkoni se valla, ma rahat flasim pa juve. Ditën e mirë. Hajde si, puna, do të bëjmë. Puna, ulu. Nan, po më vjen shumë rëndë që u shqetësuat. E bukur qenke, po më pëlqen. Më fal, të lutem. Mam, po dalim. Më fal. Mirë. Noshta prisha pak renin, veç deshta me u njoftu me ju. E, ki çikë e kom vetë për hasreti. E jam interesu shumë me ditë, ku po shkone, me kënd, kënd e merre, e, është çikë për hasreti mu dhe. Bislim, edhe na kemi djalin për hasreti. Po, po, unë djalin e njoh pak ma herët, djali mirë, po më doket. Kjo gruja jote, a? Po, gruja ime, sot është pak e lodhur diçka. Ë, koka zaif, hallig, a pi hahet buka? Po, po, po han, po han, ka pak, po han, mirë, po han, po han. E, moj zoj, duhet me hongër me zor, me zor duhet me hongër nganjëherë, edhe mu, mu shty, me hongër pa tjetër, edhe me hongër mishe, me hongër omëlcina, sheqere, po po sheqer duhet me hongër valla! Lemir, Lemir, Lemam, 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 ik, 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 ik. Lemam, amo. Qeli, qeli, qeli që të njerë da krejt, ha? Ha, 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 që ashtu? E, qështu e kemi pas ta një pilë. Po. E shpesh i bike të pa. E baba e me rrehke shumë plaka hunde, deri sa i qek të tytë. Falni, zotri, jam diçka pak pa qef sot. Jo, kur që s'ki, kur që s'ki. Veç ka qëcu qika jeme, nusja jote, po m'doket. Edhe unë mendoj qashtu, po. Edhe unë mendoj qashtu. E qysh ju duk qika jeme? A ju pëlqeu hiq? Na pëlqeu shumë. Ishte vajzë e bukur, edukume mirë. Osht çikë e mirë, maje në men këto çka po të thom. Çikë shumë e mirë është. E lumja ajo shpi që është në mrena. Nuk dyshojmë as pak. Më falni, zotri Bislim, e, kur keni ardhë prej katundit? Moti! Unë i kom pas një 4-5-6 vjeç kur kom ardhë prej katunit. Po, e, na jemi sheherli vjetër. E, grun e kom prej Struge. O, tamam sheherjone. E, fëmija ka ri tën, fëmija më kanë lind në Prishtinë. E kuptoj. E kuptoj. E, zoj, na jemi katundar sheherli. Rrojt i kemi në katun, e po jetojmë në qytet. Katunar sheherli! Po shihet, vajza sa e pash unë, ju paska ngja juve. Jo, nanës vete i ka nga. Edhe fëmija mi të tonë ju kanë nga dajve, bile e si ata flasin, si marrë vesh bile mi. E, a si, a doni me më qu mëseta, qysh do t'ja boni? Mëset, mëset, gjithsesi, por jo me njëherë, nëse ka mundësi mas një muji, nëse ju përgjigjet. Ha, po, mër, po, pse jo, mirë, mirë, mirë. E, haj, për haj në kohë, pra. Ha, ha, e ti të kom Shtëpinë, zotri Bislim, ku e keni? Ha, e kemi në kodër trimave, te Besholl. Aty i kam edhe dy dyqane. Dy djem të ri janë me mu, ai i madhi o martu o do. Bislim, ta them sinqerisht, ke ba fort mirë që ke ardhë. Vallai more boll me dy menje jom ardhë, por Ça me bo? Thash pe thej adetin veç po vij. Izën se u çova. Rri burrë, pse po ngutesh, rri. Ha jo, duhet me shku me gëzu edhe atë gruan teme, me i tregu çka kom bo sot, se veç nuk guxoj me i kallzu që u kon edhe qika sot këtu. A u kon edhe njëherë tjetër këne? Jo, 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 për herë të parë ka ardhë sot. E pra po dashka me ja fal, po dashka me ja fal. Ju musht menja me ardhë, ta dini se na gëzoni. Ju faleminderit. Ditën e mirë. Do të vim gjithsesi. Mendova se do me m'dalë shpirti. Shqyqo Nermin, vajzën s'kishte keqe, mu më pëlqeu. Edhe mu më pëlqeu, po kur ma tha emrin, dy këmbët m'u këputën. Shqyqo, Nana kishte qytetare, po dhe këta më të kishin ardhë pi katundi. E di, e di, po kësmetit nuk i dilet përpara. Do të thotë vllau im po fejohet, e? Po. Sot e ka pru të fejume me pa prindët e tu. Mu më paskan harru krejt. Jo, more çfarë të harrumi. Vllai jot që dy ditë po shkon policie, po të lype. Veç për ty po fol. Vërtet? Kur kanë me kuptu që jam këtu kam ju ra pika. Çka do me bo me atë që e pat emnin? Selimi na? Po, Selimi. A po don m'u pajtua, a po don m'u kthya. As e vdekur. Azem, une, une veç kam kalu me të. Qysh? Unë jam shoqëru me ta, po kupton, unë s'e kom pas seriozisht. As s'e kom dasht. A veç kështu... Aha. Po. Azem, une nuk gënjej kurrë. As unë, as unë nuk rrej. Veç ka herë kur s'kom çare. Ti e ke një vajzë, a? Po. Po, e kam një çikë. A është e bukur? Po, e bukur o. Ma e bukur se unë është. Vërtet? Po. E ku po delni? Ku po takoheni? Po dalim Prishtinë, po dalim kafiqa, Po dalim në ambëltore, po dalim kinema, po dalim teatër. Hajde, edhe në teatër po dilni, a? Çdo natë shkojna në teatër. Gati çdo natë. Azem, mos u mundo, e di që po më gënjen. Po, po rrej. Ku pe din? E di se të njoh. Ti as sot e as kurrë s'ke pas vajzë. Pse, Azem? Prishtina është plot me vajza të bukura. Nuk di. Unë nuk di me fol me çika. Mu çikat e bukura s'më shohin bile. Mos, mos, po gabon. Ti bash je i lezetshëm edhe simpatik. Bash je cool. Çka tha se jam? Sot sa i pastër që je. Nuk e din çka është cool, çka është sensi, çka është trensi. S'e din çka është prashaku, milli, droga. Garant as alkoholin kurrë në gojë s'e ke shti. Si me pas pikë prej qiellit, more djalë. Bash je kral. Kral? Me të pas lyp me konkurs, s'kisha mujtë me gjetë në Prishtinë. Vallahi nuk di. Çka folshe me prindët e tu sot? Jashtë në oborr? Kurgjo be pa lidhje. Diçka u përlajshit. O hiç atyne be, tjetër o kur don njeri diçka, tjetër o, a, ata po kujtojnë që unë ty të kum grabit. Më ke grabit? Qysh më ke grabit? S'po kuptoj. Po qashtu, qyre, kur t'i pëlqen naj djalit naj çikë, ai shkon, e grabit edhe e çon n'shpi t'vet. E di. E, e çka ju the ti? Ju thash se nuk kum grabit, po ke ardhë vet. E masnej Bardha më tha... Çka tha Bardha? Bardha më tha njësoj kjo punë. Azem, tregon fjalë për fjalë, çka të tha Bardha? O, më tha kështu. Tha ajo ka ardhë vet, se ti i ke pëlqy. Ashtu? Unë, unë ju thash nuk është ashtu. Ju, nuk o e mundur. Unë ju thash, ku muj me i pëlqy unë asaj? Unë ju thash që Nedimja mua s'më sheh, t'i pëlqej. Në luprive o flamur, Sule kune kurras pak, Kem lidhë bes burri me burr, Do të O, e zoti i shpisë, e një kësojte! Për hajt, për hajt, është Abdul Kadria kësajte! Primo! E, tash mundem me bo muhabet. Nuse, a janë gati çajat? Po, mixha gati është. Çaj ma të mirë se këtu nuk kam pi kurrë. Për hajr, për hajr që e kishit qitë fjalën e nuses. Ju faleminderit, po nuk kemi qitë kurrfarë fjale nusje. Na veç kemi bo plan ta fejojmë djalin. Nuk e keni qitë fjalën e nuses? Jo, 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 jo. E pse erdhëm na tash? Vim, vim edhe për fjalë nuse, po si huve i morë për kajshi. Ha, bofshit hajr. Qato unë u çudita, për fjalë nuses niva kurrfarë pushka, as kurgjo as. Jo, për hajr, për hajr, e u trashëgofshit. Jo, jo, bab, herët paskëm ardhë. Ani çka, s'ka dert, s'ka dert, rrim, presim, pim çaj. Kur ta mixha? O, një më zetë. E, pej kahit i keni këta miq, pej cilit katun? Nuk jam pej katundit bacë, qytetar jam. Çka po thot? O, i paskan miq të shehrit, sheherjong po merrke nusen. Sheherjong? Po qysh me marrë në qafë, djalin e me martu me sheherjong be? Po ju, ku i patët sytë ju? Çka kemi mujt me bo na, bab? Keni mujt, keni mujt, me ja gjetë një çikë të mirë, mos me lanë me dalë pej rodit. Valla u munova unë, bab, po... Mas mrami ka vy me ja dhonë një çikë tonë. A morët vesh? E, a i keni afru senet? Kur po nisemi? Ku më bo? Po me marrë nusën te? Jo, jo, s'po shkojmë njëherë. Edhe dy ditë po shkojmë. E, një me pas ke marrë herët. E, ku ka shkrue? Mos të rrafë të pi qaj. Kur pja nis një shpis të reja, ja, lista që bota. Jo, lam një herë. Dulem, u endën pak në kojshillak e gjetëm një shpi tangal, e hym të. Hajde, e paskit zaptue ndonjë shpi dikujta? Po, shpinë e vogël këtu mas meje që jo. U, paskit hy në shtëpinë e Zojës Nergjivan. Po ish e vjetër ish, harabat po për gjo e mirë ish. Ajo është shtëpia e Zojës Nergjivan, kanë me ju qitë prej atyhit. Kush me na qitë? Shëzët e jënë ta. Tash jem çliru pak. Po, edhe gjonë kemi ku me shti. Ha, mirë shumë. Baci, që ka merakli qajt. He, he, qaj e përshesh, s'ka kush që e ngin. Përshesh? Përshesh me tomël. Kur o kon i ri, ka dhet kalanica i hajke. Kush bre dhet? Ja bëjshin vorgin pi derës e tek te në lamë. O kur i bike të porës gujza, s'u nalke tek te në kryt lamës. E, si ka punët me tension, e ka të nalë tensionin. E, çka the ti që e ka baba të naltë? E, gjakun, që keni punët me gjak. A, mirë, mirë me gjak. Boll belaxhi jemi veç në gjak kur s'kemi ra. Ja. Kërkuj gjak bësh si kemi. Urdhëno mizë. E dolem sot e shetitëm nëpër shiher, e i zatetëm shkurte Fejzën e Shyhrete Belulin. Ishin kon dalë me burrët e vet. Për herë të parë që i pam gjallë. Po, po, po. E, Shyhretja kish marrë burrë të mirë. E ai i shkurtës s'ma mushi syni. Ish i lig, zair bre vlla. Jo, bab, jo. Edhe burri i shkurtës ish boll burrë i mirë, burrë i pashëm. Ish pak i zajft, si me kanë vlla i Avdyl Kadrisë ish. Po, burrë i mirë ish. Po burrit nuk i kqyret doka, po i kqyret burrnia. Ja, ja. Ai i shkurtës s'ma mushi synin hiç. Qyre, O kur t'i teket babës për diçka, s'ka kush ja the menën. Badihava se në Angllatis, menën qyk e ka. Qy s'ki? E, nuk ju kallzu. Edhe ai nipi jem e ka marrë një nuse. E, po ai ja kish bo si burrat. Bob. Mas pari... Bob. Qa bre? Mas pari e kish rreh mirë e mirë, e manej e kish grabit. Po, E paskit grabit ndonjë vajza? Jo, mër Gjivardi, po baba flet ka një herë që ashtu mos jam në një veshin. Alën zajfujo zha Marelën zajmajani O, baba që kanë përzi lomsat. E, nusja ishe mirë, po pak e vogël. A ka dol në jona A vetë me djajare A më ku kam djalin Ku më ka shku E, kur të ne me bo dasmën na, ha? E bajmë, e bajmë, o bab, kur thu ti? Mëre bukuri garan dënjate Ku mje Qështu e ka adet, ka herë flet, shka t'i bjen men? Mos u përzi ti, figa e thiut. Nuk flas unë çka më bjen men, po flas çka shoh me sy. Nusja jonë ish, a di... Mëre dërëzaj fojusha Mos më prene fjalën. O kon mirë me shku te fisi saj, e me i kallzu se çikën e kanë te na. A more vesh? Po, ju kemi qu fjalë, o bab, ju kemi qu. Dërëzaj fojusha Mëre dërëzaj majani Oh, mëre bukuri garan E? O e nuse, a të ndrënë këto qaja se ko kanë ftohë. Po, më qëtë. Kom Serbia, pa qam pra djallë ka rrethu Serbia. Po piskete u kamer Serbia, del një shokoro të shorshia. E del një shokoro të shorshia. Ha, qenke lodhë sot, ha? E gjeta. Vërtet. Ashtë gjallë. Gjallë dhe shëndosh. Ku? Ku është? Aty ku as ty as mu kurrë nuk, nuk na ka shkuar mendja. Fol dhe fol, fol, fol se m'tranove. Ku? Tek fqiu jot më i dashur. Te cili fqi? Motrën e ke te Behrami. A dhe be, po tallesh. Unë kurrë nuk tallem. Po çka, çka lyp ajo aty? Nuk e di. Detajet kurrë nuk më kanë interesuar. Kurse mu, bash detajet gjithmonë më kanë interesu. A ka nevojë me ardhë juve? Jo, kërkush. S'ka nevojë me ardhë kërkushi. Jo, jo, që unë nisa te ju. Te na? Po, është Bardha në shtëpi. Nona, Bardha, po aty. Po du me pi një kafe se m'u ça koka. Mos të më falni se s'bën. Vërtet, pse nuk bën me ju mrenda? Se nona është e zonën, po unë si po shkoj. Jo, jo, s'ka nevojë, ju në vetë. Po kësi, nona është Bardha e zonën pak, mas një, unë ja shpjegoj pse so... Djalo, nuk është Bardha në shtëpi? Në vërtet, aty, aty është, po jo, nuk ka aty. More djalë, a ki nanën në shtëpi, a jo? Po, jo, po më falni, s'po di qysh me jav spjegu. Azem! Ku je more Azem që sa jam ka t'lypi? Këtu jam usta. Qysh more Azem mos me më tregu, ti e din që sa jam ka kërkoj? A ti pe dish a? Ta merr mendja që e di. Sot e mora vesh. Pse nuk ke tregu? Valla, jo, kom dasht me tregu pa jam tha. Çka po flisni ju dy, Hysni? Nan, Nedimja është te këta. Pse? Qysh? Tash i marrim vesh, gjitha. Hajde. Nedime? Non? Ku je? Ku je motër? Që sa ditë jemi ka t'lypim nëpër Prishtinë ti këtu? E qysh më gjetët? Unë sot kom dashë m'u lajmëru. Valla, unë s'i kom kallzu, po këta vetë. Që sa ditë je këtu? Që dy ditë. Fol. Selimi. Ta spjegoj mandej. Pse? Pse i mshef këtu? Une nuk di gjo. Erdhën bashke, më thanë mos me ju kallzu. Po të kuptoj unë ty Bardhe, po pse më mshef këtu? Nana, s'po kupton, a? Azemi më ka grabit. Una? Ka grabit? Po. Qysh ka grabit? Thjesht, qysh grabisim na shqiptarët. Më ka grabit edhe më ka pru në shpi t'tij. Y, ku je Azem Galica? Ec, ec shkojmë e na i spjegon të gjitha. Jo, Azem, ulu këtu. Nedime, a po të kuptoj unë ty, a jo? Po më duket se po më kupton. Në shtëpi na i spjegon të gjitha, eja të shkojmë. Non. Shkoni ju. Unë jam në shtëpinë time. Çka? Çka po flet? Non! Non! Non!